Sot kam e dua s'mi të regu se si ta përgatit një shpejt bechamel sosi për lasagne, vetëm me tre përbërës, pra edhe melmesa, krip edhe biberzi. Përbërës që na nevojitin për sosin janë 500 ml qumsht, i kemi hedhë pra në të njere, 2 lukë të gjelës me gjalp, 2 lukë të gjelës mil, edhe në fund pra hedhim pak krip edhe biber të zi. Qumshti ashtë i ftoft, e kemi lëshu tash ploqen, hedhim me njëherë brenda pra gjolpen, si dhe 2 lukë të gjelës me mil, përzihet pra sa është qumshti i ftoft, që mos të behen pra kukriza nga mili. Edhe deri sa të zihet pra bechamel sosi. Përzihet kështu pa ndërprerje pra. Mundeni pra me përgatitje shumë shpejt në kuzhinën tuaj, edhe mos me ble gatshëm hiç. E përzina deri sa të shkrihet edhe gjalpa ose buter. Mili po ashtu është shkrihet krejt në qumsht. Përzihet pra me tel të kuzhinës deri sa të merë vol, pa ndërprerje përzina. Edhe gjalpa ka një pra krejt me ushkri. Tash sosi ka fillu pra me u trosh pak, edhe gjolpa është shkrir. Pra edhe bechamel sosi është gati, tash ti e largujna të njërën prej zjarrit, kështu pra duket sosi. Tash e hedhim pak krip, edhe biber të zi, përshije e përzina me tel prap të kuzhinës, edhe sosi bechamel pra është gati. Kjo ishte receta ime e radhës. Juve përshëndes përzemërsisht. Ju falenderoj po ashtu për çdo pëlqim të receta u të mija. Deri në recetën e radhës. Miru pofshim!